Kom, po i kom krejt skenike, që kum qenë koncert në Amerikë, edhe një por trener ka otoja i bona bljësht. Jo, që së do një velezuk që një film, abre, bo një të shka, ditën, dil një hesni se kafica nuk ka, restorana nuk ka, pështëni, mos hani shumë ëmël se trashni, Vesh pak se më t'i menu dhe vica Kreti dit flesht dhe redres që e hongë t'as një nuk e dikështë të taman O birë Gjata kalzo që ishë benin vetën, shumë mirë beni kur po foli, shto apo, beni se që ku i kom vesht, nga të. Që për herë Sulejmoni e posh, që behorim një muzikant i babushit, Kur s'full, që është është bashkë babosh, si katuni që shumë kajem një babosh, edhe vetë është si persona babosh. Edhe shku me bu muzikë dikon, edhe mentori, violinisti, shkupi dhe ka posë një BMW me plen. E ka posë edhe me benzin edhe me plen. Edhe që kjo, jëmë që ditë se këm pritë kur për behari që qatë qatë fore. Tha... A për blena do kafe? A i mentori tha, jo, be tha seftofën, disa t'i hina në kërë edhe pipim qëtu, tha, për i pina për në kërë, tha, jo, be tha seftofën rrugës këtu espresot. Po tha, i nëzena për në kërë, tha, që shë e lodhë, tha, i nëzena kërë. Po tha, e ki, tha, kjerin me plenë. A di kështu shumë në qetë, ja pa të bo, shumë e pa ta kjesh, beharë, pisi, hijet ka plisi. E, vish pak se qëtu, Do të mi hek do që se që po folin flesht A ma kështë e bukështu, a ma kështë e bukështu E po alla beharja boni ati me dorim Se pa e ki tha kjerin me plena Dhe kështë e mund është mi nëzhej kafet Shumë bre kom vica pe pasha nona Po qështë po mëj Qështë po mi mëronë me ndo. A din kër i pyta jo, mësusi atë mitë që a keni qefë mu bu kur të rritëni. Njoni thotë, doktor, njoni kështu, njoni asë, njoni kështu. Kër njoni thotë, vëllojnë në kom qefë mu bu milioner si babi. I thot, pse a babin milioner e kia, i thot mësusja, jo për dhaj ka qef që shtësione. Ardian, Ardian se di u 82, 82 shka ke 40 me erisone, në Suedi, bleron, ku jemi bleron a zeqiri, që mu ke bu e hëllë si qiri. Ta o zemë, blerki, në Suedi që ku kanë mshirë shkollat, s'ku kanë mshirë shkollat e kur gjohë gjithdo sem po funksionon, valoj, se di që kanë falni se Ma që e dikush një mesaj, një vec, po mi kujtojnë vicat. Ngoneve që pak shtu. Me Gjakovali, më suprek një Gjakovali, se vizoni në zia u kanë qitë qështu, se ju sene qështu. Kure i prishët, kjeri një Gjakovali, se nol, e lenën rrug.
Edhe po kalon një Prishtina li me kjerë dhe pja bon, ha, zëtë një që anë ka ndodhë, dhe mu nalë kjeri mu prish. Apo do në me të ngrej. Jo me ngrej ngrej, por nuk po di ku me lon kjeri në ne. Ka menu që me ngrej kështu pi për mosit. Blerona kismet zemër si dolin kena mu mledhë këtë grupi. Edhe me atë nanë pisin e këna lonë. Melisa, apo të keshët Melisa që e malon karantina? Që për të bëj hajt këtë plonë e ti ma si për keshët në karantina? Jebë se s'për të bëj për bëj gore. Që shënë shqiptarë të kështë halon karantina? Aha, keshën knoqën kështë dhe mekë. E atë ka dhe knona, o... Njëjtë e bjen kjo. Qysh mëne me keshë me kësi sene? Hajtë se s'ho lirë. Për shëndetin nga Tirona, që së dhe djeku këm hinë live, kom haru me përshëndet Tiranën. E, Tiranën zbëm me përshëndet, heq, përmëne me haru, pa e përshëndet. Dzilu, këno që të kesh, da o zemën e kom që të zilin shëk, për në Amerikë, kështu me rrugë gjata, edhe me kamion si rihet, më thirë mu në telefon, tash ma bëka, ki me hisët live, dhe që për të hina pasha shpirtën e nonës. Përshëndetje Tirana, zemër, edhe Kosovicin më kanë shti nërmer me kalzu për Sara Kryeziu i vitis, jo nuk jam i vitis. Bobe nonëm kanë lejnë Prishtin, pre ardhen gjyshe ko Vërban, s'ko vitia është më larg. Ma përpora kam një rritë cicat kides se na me dolë për karantinës. E është që për të mpise. Tha shka është dhe. Përshëndesim Shkodrën, Ferizojnë. Tash me përshëndetje së përshkojmë se sot dorësëm këtu. Po, ajde mi kalzun e sen. Ajde Robert Furën me plakën. Një me plakën, po qëta shmë që përbojnë e gare. Që kam po asaj oj loke, a e merë në guj, a po do këtë me hongër kikirika. E, po ku ka loke, a dhamë për kikirika. Ja, unë e së këmë thonë kërkujnë, a si këmë thonë që këmë dollë. Nisë e kongës karantina, jo, zbënë se shumë vonështë. Ate që shë po të emrin, Mirella Paparazzi, a shëqare që si këndru të eshat më të zhugat, ka gjitë barove të kru, po kruna shtu të e menu vicin, ate në kur të krynë krytë, me tronë me në e sen se, kur ma shumë si më la, se s'po kemë që me bo, po him po lahëm. O, bo të paqarez, se që farë më jemë një paqarez, me konë të se të e ndrej, e boj, Mirella Risotto, A din kështë pa qa rez, o rez, bile bënë rizoto. Mirel, më su kap me mu. Po gradecin, e përshëndesim e po gradecin. Falim derit shumë. Unë po mëruna mi varë këtu, e këtu kodo asi që, vala po, po shirë se po kruhësh. E, a kini një ato nëse doni me, nëse s'kini termometer për me matë temperaturën edhe kini simptome të virusit, shumë letë mundi me dita kini temperaturë për mi 38 e gjysë. Mundi me hongën një kalamoq, një grumë, atë nësi një kalamoq, një kokër kalamoqi, edhe hajni përbijeni. Edhe përdhni, nëse del kokic, palagoq, dije që për mi 39 e keni temperaturën. Që është tëtë? Jo, jo, lafit pista nuk po flasim këtu lafit pista, po problemet që s'pon bidë menë, se unë nëse kam problem,
me fol lafet pesta. Se është ora 12 e kusur. Blerona, shpresoj që ju të Shqipërisë po na kuptoni se ne kemi Barceletat pak më ndryshe. Ju keni më ndryshe, e di që në Tiranë kur ju pata treguni vec të Kosovës, një Barcelet të Kosovës, diçka me ujkun, pa të në fillu me kajt, krejt shëshnia, ati që ka ishim në tavolin, fillu me qajt. Thashtë qa bona më në kështu që qa folja. Pse? Shkon nana në pun, edhe i len fmit në shpej, thot, mos e hapni derën pa pasfort, se vjen ujku, e dini jo, kështu që pa pasfort me mamin mos e hapni derën, edhe shkon lëtë që kanë pun, minjerë ujku të dera. Tak, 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 këta kush është, a i mami, që ish është pasfordi, nuk e din ujku pasfordin. Kur gjë kërkujna më shefët mas shpis, edhe pret kur djenë nana pish pipunës që me një këj pasfordin. Edhe vjen nana. Kush është, aja nana, qysh është pasfordi? No, mami, ta haloqken. Edhe këta ja hapin derën, po ujku e njën. Edhe ujku e njën pasfordin pret deri nesër që kur shko nana në pun, me arky me pasford. Shko nana në pun, e mshelin derën këta dhe ujku. Tak, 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 nana jam, se kum haru diqka, ata qysho pasfordi, këj ujku, ta haloqken. Ujk në hangë shkarin se këna ndru pasfordin. Ata loqka të ndru pasfordat gjithë dit. Edhe që shtë, bomani halal, por zotin për këto fjall banone, kështë fjall banole. Që shtë, të këshyri këto kush nuk keshën e bëj blok, asë pisi për amënosë, për kesha, kërk. Oh, zëtë bre, kur që ishë zemë kanonë administracionet, veç për juve hina, për shashvitën e nëzë, se unë e kështu, në kësi gjendje, nuk isha i kur, e, që shtëtë. Tjetër zemë, ka vica plëtë, ka vica plët. Hajtë se pjo ka zënja artistët shqiptora, po kesh një dhe ju, ha? Që Bigi? O, Big Mama ta ho zemrën. E, ose s'pëdi edhe kushë tjetër të që i një, kështu që i kom të zemrës njës të shëshnisë edhe ju e ketë që ka e një këtu për juve e mhi, po kur pisho do njerës që jënë kështu të mit, po vjen shumë mirë, edhe shpesoj që jeni këtë mirë. Kalzamari bëna i vetës bre, ju shëshnia, që kun kalzu këtë në herë, ka njerë kun më ledhëm kështu, edhe qashën binë, men, vicat, sa dikur kalzan dikur shtë tjetër vetës, të ndërku e menon një tjetër. Po, që ishë mja bo, a, pyjtjet ko kanë këto. Që kështë kjo Valter Jusufi që shullën 4 femnave një kariga. Hajtë me kalzeva të me Gjakovalin. Loqka me femën Gjakovalia të esne për qytetë shtu në Korzo, edhe vjen kë, po, i vjen era që bapave a ushqimit, një ushqimit mirë për një restoranit dhe e femna e bërë, o zema, që po vika era mirë që të bre, kuj këthet, a për të përqenë shumë zemëra, ajo po, hajtë se dhe nesër këna mira që ne, për amenu, të prita e zemëra që pjithot, hajtë se po jina, pohojnë diqka, hajtë se dhe nesër këna mirat që ne.
Gjakovari në katë parë të pjek që bapa e të i shku tymi ati këshiz në katë shtatë. Na e të dhe këshia, o vlo, këshi, po na myti tymi vlo, këtë po na vjen nalë. Pse ti pjedi një nërës më zdoshtë me tërë që bapa të nalë, ta? Të me janë që vjen Gjakovalitë, me njerë të akthejmë përgjigjën. Merlinda, 99, ku për rruhna, me maqinë zemër. Se në ambasadë nuk rruhet njeri, me shku në ambasadë, aty shkuat me ma në i vizë, e nuk shkan mu rru njeri në ambasadë. Kështu që na i kemi ato maqinat edhe rruhëm në kudu, shka të shkojsh e merë me vete, e shka që vogël. Qështu, tash, me pas vetë, qysh me kësit barin, bre, adin, ato një me ato që kësit barin, së në merë me vete, ka të shkojsh, adin, ama për fëtyr, adin, mollo është kësi pytje. Përshëndes. Vesh pak. Festim, ti, notën e mirë, se ku ke i vëtë, sërë shko flej. Qka kodi, qka tjetër me ka zu? Me pëllitë, su ka një është shumë e fort me pëllitë. Fa, po, tha njoni, i kish posë shumë dele, plët dele. Edhe vjen njoni, dhët, haver, me bomja që lu, sot dele i kia ma fol njonën. Ajo, vallohin, shonë të asime që lu, po të, a ma fol njo, unë e pëtë kalëzaj fix, sot dele i ki. Thët, okej, okay, thët, po, thot, hajde, fëtja, so dele i kam. Ky pronari i deleve. Edhe, thot, ti i ki 3.216 dele. Ue, i vjen i noti, edhe, ja fol, ja ep një dele, thot, zgjede të cilën dush. Edhe, ma një këti, i vjen i noti, thot, atin, që jam mura, atin, thot, ej, po unë me bu me qëllu qka punën ti, qka jemi profesion, a ma këthen që ata që e more. A e thot, kur dush, se dike sa jo koni veshën civil, se ka mor menja që e qëllan a i bloki. Thot, po, kur dush, qka ta këthej me njerë, vesh më ish me qëllu qka punëjnë. Këtë thot, ti vlov jem, je pëllic. Ue, po ta këthejën e vesh kalëzëm ku e dite. Po ku mës me qëllu qka punëm, rëllosh. Pej 3.216 deleve shkuve ma mure që janë në sharit. E qështë, Gjani, rëve e rëvën si me më kazu ku piloj i dhëmt, a dhëmt piloj qëtë është një ato larje, po në lojnë ka njerë me dollë, qëtë në gatë është. Edhe veç për shkaj aty, veç mërana, se kështë jashtë, adin pëtunda për mi thejnë, po veç për së mërënshmi, 1 euro. Qështë, se di ku shpyti, ku piloj i dhëmt, po thash hajt. Shkodra, Shqipria, shpresoj që po na kuptoni. Po edhe me dasht nuk di Barceleta, ato ka Shqipnia. Veç ato e di një që kur ka shkuaj a i quni në shkollë me zogun, e ka marrë zogun me veti. Edhe i thotë mësusja, pse ke marrë zogun me veti në shkollë? A i din që është ndalume me marrë zog në shkollë në ortë mësimit. Thotë, po e mora t'ja shpëtoj jetën. Po si t'ja shpëtoj jetën zogut në ortë mësimit e ke marrë t'u e ke sjellë? Si, me ke mëndu kështu. Thotë, po mësusë, unë e kurës gjova, ndë gjova babin duke dhënë mamit, sa të shkon quni në shkollë, do të ha zogun. Edhe tha e mora me vete. Qështu njokje për Shqipni ma shumë smoj, a me papagall është e fort. Vish, do një mu koncentru me më këqyrë mirë. Shpak se
Valla për më shke që ki adapter ku, ku edhe kur e kom shti, par dje, shpejt për më shke. Ljuleta Shaboni, Shabonej, që shpo kalen garantim për tjapëm, shepe më të rem që shpo kalen ju knaqen. Atë koj. Kubre, Arlen Ferizi, po shkë, prejt pak, se sën hita është brevat, ku me hi brevat me lezuat vetës, hajtë se mani e këqyri e kalzaj nesra. Ate pe kalzaj këto me, me papagallë. Shkojnë dy policë të Kosovës, një që pak që të të pështetëna, shkojnë dy policë të Kosovës në, në Tiranë me ble papagala. Thotë, a shkojnë a frimë, së një nxesë dhe emë në të këtyve, se për para e në konë Hasa dhe Husa, e unë e kom qefë që shtu një nxitë dhe emë në të këtyve personajëve. Thot, afrim, a shkojmë beta, thot, po vallojmë betë, shkojmë asim Prishtinë s'kesh papagalla kërkon, veç që atje në Tiranë ishtë një farë diqani, hajde, shkojmë. Mirë dita, a keni papagalla ajo? Papagalla për një, jam e sigur që e kemi, po ta pysë pronarin a e kemi edhe dytin. Dhe, shkojnë ajo, thot, kanë ardhë dy Kosovarë, tha kërkojnë dy papagalla, thot, po jepja. Po thot e kemi vetëm një, po ku dina ta shkërdhata Kosovar, qa është papagalli, jepja njonit bufin, jepja njonin hutin. Kështë njonit papagall, njonit hut, hajtë se s'morin veshata. Edhe shkon kjo qeti, një, një papagall, qedhët një papagall, e bojnë pagesën ata, nisën për Prishtinë. Edhe mas diove ta ku, ky që e ka hutin për vetë. Afrim! Apo të fujt për papagolli, a i po pasha shpirtin e rozë, u knoqa. Po bujna Mohabet u knoqa, ko gja umësu. Ta shky afrimi e vet betën, kë që ka hutin. E ty beta apo të fujt heq papagolli. Jo la me fujt, jo veç kështu ko gja interesum është. Se papagolli, a ki po huta që shbojnë kështu veç me sy. I ku ma pas kequtja atë farvici, ku me hi me këshyrë. A, si në të ne e kanë morë, vishë për një natë kena pos drejten lejen për me kënu me hi live. Edhe më ndet, mas dy dite e nërdi i kanë këthuj atje ku i kemi marë. E kemi pas lehen me shpër një natë me po muzikë. Qam ju kratë zotit tërsen? Po është zotina 5.000 veta, ashtu 4.932 veta. S'flajnë edhe rjenë të nejtë, po dhe po s'keni qa. Në ajte që në qëtëm, në është dhe e për qëmë, dy lazit është dytë në zhënë. E së di, më nëma me lezu që atë vetës për së t'i shka. Ma leq, që erë molli, rëbeq, që se erë dha me të morë, valohin. Qëta është ka pak i nabuba jetë, ata tjertë për lujnë letra që atje i lujtë a pak zhëllë, lujnë e por këgja mirë fitova, në dytën më qëtën, dhe qështët. Ku, ku. Që kjo kërë thore mirë, s'po më lojnë shpisë, Arjeta të pole, që gjithë drejtë që shparë fore, s'po më lojnë shpis me vletë se po du të me hongër tani 4 herë në ditë bëkë. Bravo e fort kështë kjo.
Hajde, mal. Të ho zemën, a ke a ndresh të e pas këndresh telefonin, a? E ke blet ri. Se i ka robë më rezovit s'lo që kështu hec e kur më më thirë në dytë piqikës. Për shatë, era Fezullohu, thash ku shumë, are kjo. E pas ka ndresh telefonin. Njëm të imenu vicat për shazot në asë qëmë të këqyrë. Qa për shkruni se po më nëna më koncentru në vica, se vicat jënë shumë të mirë. Jënë do që për të kalëzë e pëshurë është të keshë. Spedishta e kun kalëzu me marë plokë i në autobus. I fleshtë është taj këgja. Beli, këshyra po në shetë që tashme, ku me të mëre Beli, vë Beli Marina shku dhe. Ka zoja të që më shilë, pise me i bleron, që ishme e kalë zuse. Po. E, mi e shtash ma kalëzë një unë ishtu këgjatë mirë. Që i thotë mësusja, mushit me dit me mësusën, cila kafsh i pëlqen mësusës? Një unë i thotë tigri, një unë i elefonti, kur një unë i thotë kalli mësuse, aja bravo peshe, emrin Lamadan. Kësh pas me nua i luës që ka kjetë tjetër sem, po... Ajës, po më i keme thonë, shkonjen e rë, kështu që e ka hongë në mësusja. A, ju, është të është të kadzej. Njësë është të është ma që të të nërmen, njësë se me ka dhe pletë me pletë. Që shkon e i ploku në... Të mjeku, bure gru të mjeku dhe i thotë del a i ploku pi kontrolës edhe ajo ljokja. Ha, që të tha, ty be me dha do kokra, po qërë, mas pari kurin të mjeku i thotë mjeku, qërë, për moshën që e ki miqë nuk je keqë. Dhe të meri që të hopa edhe para se me ro me flejt, ishtinë në vrimën anale. Këti i vjem keqë plakit me vecë se mervesh të qka ka dosh me thonë. Edhe i thot, del jashtë, i thot e Lukja, ha? A qka tha mjeku? Thot, ty be më tha diqka, po se mora vesh, a di më tha diqka mas buke, a para se me ro me flet, nuk e di mi dha qëto kokra. Hinë mëre vetë edhe njerë, se s'keme sop në marë pikatunit, me vetë edhe njerë këtu në kontrol. Hinë vetë, sa i nashtu. Edhe qila i dirë në plokin, falë bre, doktor, se në edhe s'poni mirë edhe, o, zëtri, ta, para se me ro me fjetë, dhe i merë dhe i shtin në vrimën anale. Derë kjo, ajo, ha, e më kuptuve që tash, ja, Allah, s'pe marrë vesh atin, qa po thatë, që shmi përdojnë, thatë kjo, mërë s'ma toni kjo, që në hi, edhe e qile, ajo, plokja, dirën, doktor, se këburi, ajo, o, ne, thuj, ne të shtin në bëth, su, bëdin, edhe ajo, derë kjo, thot, ha, ajo, kuptuve që ka tha, lese i shbohet nërvës ta doktori. E kështë e bu nërvës kështë apin që janë. Së që ka morë menja, ka të në plakit që të kohopa me shtim bëth. Mos keni kalzune një është të ajo. Se qëtu po mbinë menë ku për të lezëj. Oh, ku më hiki për qaj. Sara. Së përdi që a kam duhe këtu, vishë më së përloni.
dit dhe vjen anë me hi. Se di më nëma me lezu që të një vezë diku shqeba s'ka shkujt, po jo se kuptova. Po, me Gjakovar ka plët. Që ka shku Gjakovarin që baptore dhe... Thëtë, që o bo më rdo, në kohë të që papat e vegjel shumë bre, adin, që o bo shtu, jë mërë prënori të tjojë, e kena zmadhu lokalin, tha, adin e kena zmadhu lokalin e tash po duken që papat e vegjel. A, ato dy gratë të nejë të pi qaj, edhe të folë, adin që shtu të bo ma e betë, edhe i thot kjo. Qika, apo të punon popa shat zotin, ka gja mirë. Njerë hini shtu si asistente, ma ne e buni si menagjere, edhe ma ndej ka dal ka dale, që shtu që tu, adin i ka hinë qef shumë ati bosit edhe ka gja mirë, të i shku puna, që ta që ka bo shëficën kryesore, aty ja ka rritë rrugën fantazi, ka punë, adin, po vëlla që shtu, adin, shpresa. Albolina Laile që i ka jote që e ka punt. Edhe ajo dha që si kur vëve që në spëdime ndrejtë si ti. Që shtot. Falë zoni ja u bëj edhe me emna qëtu, adin ja u në gjesa emna të kështu pali dhe mësu prek me t'i kush kushe po emrin këtu. Nëse i ko emna t'i kush qashton. Është edhe një tjetër. Vjen loçka pe Gjermanis të renovu shpin. Boci. Edhe baba thot, se bre po argjit është be djole, adin mësu argjit, se edhe vjetë verës kur kështine pare tash për do mindru me dyre, me ploka, me ketë, mësë investa, s'ki nevoj, se edhe t'i ki familja të janë. Thot, o, jesh më stani në bob, se i kom një 40 punëtore, që shtoj e kom një farkom, adin, punuin për mu, a i të thonë për puf, adin, e koni, po s'ka mujtë mi thonë bobës, adin, ta i kom një 40 femna, ta punuin për mu, ta ko gja punë të mirë i kom. Qysh? Po, Allah, ta 40 femna, ta i kom për 40 femna. 5 motrat e shpia ti mërë femrat huja ti me punu. Për zotit marovt. I bërtet boba djollit. Edhe qështë. Jo, TikTokin e këmë qelë valojnë sët. A pa gusha të kërin lajva? Kuku vas fyrë ajnë shprych. Valoj gjermanesh nuk dina dhe këta shështora 12.35 këtu tregojmë vica bërculetat jenë zakonisht pak të fliqura ke parasysh lali kështu që na kuptoni ju lutem kush nuk ka qef me ndëgju kështu edhe që jenë me familja aty edhe ka fëmiju në kërkoj shumë folje në të dalim se për shkak që është vonë me këndu nuk muj, se në muret dhomat jenë në kapuna me tjetërën, edhe ka fmi, kështu që nuk gudzojna me këndu edhe me bozhurëm, se në kanë tërhek vrejtjen shumë. Ama prapo du me përsërit edhe njerë që të vicin, me eqit bobën arsimit, që ka shku boba i arsimit në shkollë, në mledhet prindve. Edhe të parin e ta ka mësusin edhe i mësusin. Zëtri, a mu i mjën dih mu? Dhe ku marrë në mledhet prindve edhe po du mu me dit qysh përshkon arsimi. Arsimi dhe ja ku më qinë në unën pëdhja këna qita, po a mu i me të një mu në asë në tjetë.